Sot rrimuj po fillimesh falemnderit që e pranuam me ftesën për intervistë. Të doja dija se si ka shkuar puna e qendrës sociale për gjatë këtij viti, do të thonë viti 2022 që paktit për lënë pas. Po, fatkeqësisht viti 2022 në qendrën për punë sociale në Prishtinë ka qenë një vit jashtëzakonisht i rëndë. Neve rastet të pothuajse se secilin vit po na shtohen dikon prej 20 deri 25% rastet e natyrave të ndryshme. Mirë po tash kemi edhe një lloj në ndryshimit edhe në shoqëri edhe në rrethon edhe në kushte ku po jetojmë sepse kemi disa prej shërbimeve të cilat janë në zhdukje sipër kurse kemi një numër të madh të shërbimeve të reja të cilat janë në kuadrë të zhvillimeve të përdeshme me cilat po përballemi dhe për disa prej tyre më thon se edhe nuk kemi edhe shumë të përgatitur sepse janë disa shërbime të reja në krejt botën. E, kur është fjala për dukurit asociale, po thuj se ne çdo herë jemi në trend me faktorin ndërkombëtar me pjesën me Evropën, kurse sa i përket punësimit asnjëherë nuk jemi në atë nivel. Cili është problemi më i madh me cilin po ballafaqohet Kosova, po flas në aspektin social, kësaj pune që ju përcjellni çdo ditë nga afër? Po ne po shohim të gjithë që sot më së shumti po përballemi me rastet e dhunës në familje. Mirpo ajo që është shqetësuese kemi bëjmë edhe me dhunimet seksuale të miturave edhe ato të moshave shumë të reja që ka qenë jo shumë dukuri më herët. Kemi të bëjmë me komunitetin LGBT+, i cili është po ashtu një shqetësim për neve. Numri i përdoruesve të substancave narkotike rrit tej mase edhe ndikon pothuajse në të gjitha këto raste. Kemi probleme të mëdha me delinkuencën e të miturve në përshkolla. Ne kemi probleme të mëdha me fëmijët në situatë rrugë, pra në vazhdimsi problemet po shfaqen në natyrave ndryshme që po na sfidojnë. Rastet e dhunës në familje pra i cege, a mund na thuash nëse ka pasur ndryshime për gjatë viteve, a ka arritje për gjatë këtij viti? Po ne mbajmë statistikat me përpikri gjatë secilit vit edhe në periudha të ndryshme. Në çështje marrëm vetëm vitet për dhunën familje prej vitit 2018 kur kemi pas 104 raste, gradualisht secilin vit kemi pas një rritje për 30 deri 40 raste dhe vitin 2021 kemi përmbyll me 219 raste. Kurse vitin 2022 sot një muaj para se me përfundu viti e kemi 258 raste që pritet të jenë diku në afër 300 rasteve deri në fund vitit. Pra është një rritje 20 deri 22% e rasteve të dhunës në familje. Në qoftë se marrim për bazë që këto janë raste vetëm këtij viti e ne kemi raste që i trajtojmë edhe ndër vite, edhe të mëhershme, atëherë është një numër tepër i madh që për neve përbën shqetësim. Sot jemi ku nuk mund t'a lërë pa e përmendu të edhe rastin cili të rënditi Kosovën, po vlasë për rastin e dhunimit, të dyshimit të dhunimit një 11 vjeqare, për të cilën jeni deklaruar edhe jo, nëse mund t'a plesë një se kini pranua rastin, diri ku, a jeni duke u marë ende me këtë qështje, dhe cili ka qenë qëndrim ju kërshi këti rastin. Po vlasë në rastin konkret për një 11 vjeqare që është raportuar, por besoj që ju kini pranuar edhe raste, ndonë se jo të njëjta identikisht, ndryshme në sojnë e tyre. Po asë një rast me asë një rast nuk është e njëjtë, si cilë rast i ka specifikat e veta, mirë po mosha e rasteve të dhunimit seksual është një moshe e re. Për dalim që ndoshta më herët nuk ka qenë, kanë qenë raste shumë atë më shumë, edhe rasti cili na ka të rëndit të gjithve, ne kemi qenë ata të cilë kemi terminu të parët në rast, dhe kemi trajtuar rastin prej ditës parë, edhe në të gjitha raportet, dhe të gjitha analizat, të rekomandimin që kanë dalë, edhe për njësive të inspektorët dhe kontrolët, që anë për punë sociale ka kry punën me përpikri. Jo që nuk e kanë kryer edhe institucionet tjera, mirë po nuk mjafton të vetknaqemi pse ne kemi kry punën për shkak se kemi një rast tepër të ndihshëm. Dhe ne atë rast jemi duke trajtuar në vazhdimsi. Ende është në menaxhimin tonë, ende po ofrojmë shërbime dhe për herë të parë, mujna me thonë që ka qenë ndoshta një avangard në shërbime sociale, për herë të parë ne kemi arritur që një fëmijë i cili gjendet në kujdesin, në strehimin tonë që sigurojmë edhe mësimin brenda institucionit. Pra kemi angazhu edhe mësimdhënës të cilët ofrojnë shërbimin e arsimit për shkak se mos mbetet prapa prej shoqërive të tjera. Ne dimë që nuk do të qëndrojë asnjë person për herë në strehimore, mirë po në momentin që del nga strehimoria dhe fillon reintegrimi, do të jetë më njëherë gatshme që të ndjekë mësimet bashkë me bashkëmoshatarët e saj. Nuk e di sa mund na thani, por më duhet ju pyes, se lidhur me atë se ka pasur zëra se vajza në fjalë e mitura ka qenë bishësuar. Por neve nuk është as pak e rëndësishme se institucion se a ka qenë një fëmijë i adoptuar apo jo. Në momentin të cilën realizohet
adoptime, sepse në terminologjinë tonë e përdorim si adoptim, në momentin që realizohet adoptimi një fëmije, me atë moment familia i merë të gjitha kompetencët, rolën dhe përgjegjësisë dhe kalon në fëmijë në familje biologjike. Prandaj ne nuk e trajtojmë asnjë rast si një fëmijë i adoptuar ose si braktisur apo si familje adoptuese. Dhe kjo as pak nuk na ndikon për në punën tonë profesionale, ne kemi ofruar gjitha shërbimet si për të gjithë fëmijët tjerë, sepse mandati jonë është kë. Është e vërtet që kemë bërë me një fmi, i cili është i adoptum, mirë për nuk ka lidhja ajo në punën dhe mandatën që ne e krymë, ose që ka krymë familja, ose që e krymë institucionet tjera, sepse ne sot pëtu që problemet të kena me gjitha kategoritë, pa marë parasysh a u rritë si fmi i një prindet vetëshqys, me të dy prindret, fmi i adoptum, apo vashtë që në cvarë dhe thana. Prandaj për neve kjo nuk përmban dhe një faktor, për neve është shumë rëndësi ajo dukuria që ka ndodhë. Dhunimi që ka ndodhë dhe ne po presim me pa dorem të shohim që të gjithë të dyshuarit të marrin dënimin e merituar dhe të bëhet publike dhe të ketë një formë parandalese për të gjitha raste të tjera dhe siç edhe duhet kujdes që në asnjë rast, asnjë rrethon nuk guxon që të kesh një marrëdhënie seksuale me një fëmijë të moshës 9-16 vjeçare. Sepse edhe ligje përcaktojnë dhe ne duhet të marrim masat dhe dënimet maksimale që të edukoj pak a shumë edhe populatën që të denë që nuk u dzanë të kesh asë një loj mardhane, pa marë prasysh dëshqires apo jo, e mos flasëm për një dhënem, i cili me të vërtet e ka të rëndit gjithë regionin. Zotëri Mujko, me që jemi këtu tek pjesa e adoptimit, do doja dija procedurat në për cira duhet të kalaj një familje ose qifti në fjallë për të marë një fmi, pra për të adaptuar atë fmi. Mirësaj, për këtë procedurës e adoptimit, është një procedurë jashtë zakonisht strikte edhe ka procedurat veta, cila ka pasë ljohatje në periudhat të pritjes ndër vite. Sepse nëse e flasim para 10 viteve ose 15 viteve, procedura e pritjes për adoptim ka qenë ndoshta 6 muaj 1 vjet, kurse sot do të pritet 7 deri 8 vite për adoptimin e një fëmiu për shkak se nuk kemi fëmijë. Dhe sicilla familje ka lënë nëpër gjithë filterat, nëpër gjitha fazat. Ne krymë pjesën tonë punë sociale, kurse sicilla familje duhet të nënshtrohet testet psikologjik, kontrolet shëndetësore, pjesës e financave, ekonomisë, të kaluarës kriminale, prandaj gjitha kushtet duhet të përmbushen, ka inspektim, ka kontrol, këto asë njëherë nuk mund të përmbushen vetëm me një raport, sepse familja dhe risa pret është e obligume si cilën vetë si jetë dokumentet të ri, për tri dokumentet në njërë që të sigurohet. Pasaj pas të mirimit adoptimit, ne e përcjellëm rasën edhe për një vjetë, edhe më pas gjithë shka përfundan. Familja i merë të gjitha obligimet dhe përgjegjësit, ndaj fëmijët dhe fëmijë i merë të gjitha të drejtat dhe kompetencat në familje, qovë për trashëgimi, qovë për gjithë shka dere në arritjen e moshës madhore. Prandaj gjitha familjet kalojnë në për këto faza. Kur jemi tek fëmijët, a ka shënua arritje, dhe me tonë rastët kur fëmijët braktisën? Ne kemi tash një situatë krejtëre. Këdhe në fillim thashti shërbimet qëherë disa për voljojnë, disa për përfundojnë. Numëri fëmijëve të braktisur është në rranje drastike. Kemë numër jashtë zakonisht të vogël. Kjo ka ndiku në emancipimin e femës, në trajnimet të ndryshme, sensibilizim, përdorim të mjeteve mbrojtëse, dhe nuk kemi më shtatzani të padëshiruara që shka qenë në fillim. Dhe në qëse kemi folë për vitet në 99-2010, ku kemi pas 78 rastet të fëmijëve të braktisur në nivel vende, sot tash e dysa vitet në e kemi 12, 13, 14, 10. Ne si Prishtinë për shemë gjatë këtij viti e kemi vetëm një rast, e cili është i braktisur. Kemi pas 3-4 raste, po kemi arritur që të bëjmë bashkim familjar me familje dhe vetëm një fëmijë ka mbetë i cili është i gatshëm për adoptim. Prandaj është në rrënjë ky numër i fëmijëve të braktisur dhe për këtë shkak është rritë edhe kozgjatja familjeve adoptuese në përpritje për një fëmijë për adoptim. Dhe shumë herë ne marrim edhe se të themi, ndërsa dhe vërejtje prej familjeve, thonë, ne kena apliku që 3 vjetë 4 dhe nuk përna vjenë radha, mirë po ne duhet të kemi fëmijë të braktisur në mënyrë që ata të reatojnë. Nuk ka fëmijë cili ka statusin e zgjidhur, i cili nuk është adoptu. Mirë po kemë problem, ja zakonisht madhë të pjesë adoptimit me fëmijë të cilët të qenë me aftësitë kufizume, dhe ata fëmijë të cilët kemë problem që të adoptojmë. Dhe në rastet të ndryshme ata fëmijë arrin edhe të bëjnë moshën 18 vjeçare, të bëjnë të arrin moshën madhore, për shkak se nuk gjendet familje as brenda vendit, as vendit për adoptim. Në njëra prej deklarimeve tuaja keni kërkuar një farë forme inspektim të moteleve.
a mund të asëshëroni ma saksisht që ka keni do ashtë të një me këtë? Po, për neve, përbën shqetësim, vetë fakti që ekziston një numër jashtëzakonisht i madh i moteleve në Prishtinë, rreth Prishtinës, në zonat të ndryshme dhe nuk ka kontrol. Pse kemi kërkuar? Pikrisht kemi kërkuar të ketë një inspektim, një kontrol, sepse shumicën rasteve dhe të dhunimeve, edhe të rasteve tjera që ndodhin ndërlidhet përdorimi i këtyre moteleve. Dhe aty nuk ka ndonjë kontrol, nuk merret askush me moshën e personave të cilët hyjnë, e kryjnë një shërbim, dalin jashtë dhe nuk e dim se çka ndodh. Aty mund të ketë dhunim, mund të ketë vrasje, mund të ketë gjithçka, edhe mund të ketë prezencë të fëmijëve, të vajzave të moshës, edhe 11, 12, 13 vjeçare të cilat e frekuentojnë këto motele. Prandaj mendoj që duhet ta kemi një kujdes të shtuar edhe në këto motele, në mënyrë që të parandalojmë rastet edhe më të rënda. Dhe ne zakonisht deklarojmë në bazë të raporteve, sepse ne për çdo din rasti kemi raportet. Dhe në çfarë shohim që është faktor përdorimi i motelit, përdorimi i drogës, përdorimi i alkoolit apo shantazhet apo rrjeteve sociale, atëherë na çdo herë mundohemi që ta ngrisim vedijen në drejtim, që të bëjmë një lloj parandalimi pikërisht për këto raste, edhe për këto dukuri të cilat me të vërtet mendoj që jemi duke dështuar si shoqëni në menaxhim. Sepse nuk mund një institucion i vetëm që ta menaxhojë një shoqëri. Ne do të punojmë me gjithë shoqërinë, por familja është shtylla, është baza për të gjithë ne. Dhe shumë herë familjet tona po mendojnë që mirë është gjithçka në rregull, fëmia po mëson mirë, është rrugë mirë dhe nuk i kushton rëndësi pjesës tjetër. Me theks veçantë kur sot kemi të bëjmë me një mësim gjysditor, ose fëmija është para ditë në shkollë ose është pas ditë dhe pjesa tjetër është e lirë. Nuk ka aktivitete tjera lira të cilat e përmbushin ka gjendjen e fëmijës dhe fëmijët zakonisht kur i kanë prindërit në punë apo mungon kujdesi prindërve, atëherë çdo herë mund të jenë edhe viktimë të grupeve kriminale. Një pikë tjetër është ajo e për cilën edhe keni dhënë realisht një koment përmes profilit tuaj llogarisë tuaj në Facebook, është mbikëqyrja elektronike në rastet e dhunës. Keni bërë këtë reagim pikërisht pas rastit ku një grua shtatzën u vra nga bashkëshorti i saj, i cili paraprakisht kishte një urdhër mbrojtës. Çka më të na thoni për këtë? Po në mendoj që dikun në vitin 2017, kjo ligj ka kaluar në vitin 2015, dhe unë prej 2017 e s'kum fillu në format të ndryshme ta sensibilizoj opinionin, duke shkru të ka avokati poplit, tek ministrat e linjes, tek presidit, në gjdo situat, në gjdo takem, në gjdo trajnem, në gjdo prezentim të cilën e kom pas, prej vitit 2017 pandër prerë, e kum gritë si qështje fillimin e zbatimit të ligjit për mbikëqyrje elektronike. Dhe shumë herë kjo në përshkohëm që nuk ka pas një seriositet dhe enda nuk ka në fillim të zbatimit të këti ligjit. Kjo do të shpëton të shumë jetë. Oshë një ligjit cili është i parashe rastet kur personat janë në rast shtëpiak. Dhe në rastet të tila, jo vetëm në rast shtëpiak, po dhe viktimat e dhunës familje, sepse kryesisht merret me këto dy kategori. Dhe në secilin rast, kur ne kemi një urdhër mbrojtje, prej policisë, atër urdhën mbrojtje do të lidhët me ato pajisje të cilat her piqun biljuzik, her haka, apo nuk ka një emën, po me pajisje të cilat do të vendosen tek ushtruesi dhunës dhe tek viktima, dhe se cila distancë, se cila ofrohet, do të sensibilizoj, do të alarmoj dhomën e monitorim në polici. Dhe policia do qëtë në gjendje që të intervenojnë për një afati shumë shkurt, sepse se cilët rast të vrasës apo të shkeljes urdhit mbrojtës i paraprin një konflikt verbal. Dhe rastet të cilët i kemi pasë që fundit kanë qenë dikun 3-4 minuta, 5 minuta larg stacionit policor, dhe që kur të kishë qenë këj legjë në funksion, më të vërtet kishë arrit policia shumë shpejt të reagoj dhe të parandaloj. Urdhë mbrojtje është një cup letër, unë shumë herë këmë thonë, është një cup letër o 4, nuk është jelja kanë t'i plumë, ne ndoshtë edhe nuk jafësharojmë sakt edhe, sepse në shumë institucionit që duhet jafësharojmë vetë ushtruzët dhune se qa përmbana i urdhë mbrojtje, në rast të shkelje që urdhë mbrojtje janë denime, që më të mirë, po të gjitha ato bimë poshtë në rast të kemi vrasje. Pra daj për të parandaluar vrasjen, në momentin që shpallëm një rast me shkatër datë të rrezikshmërisë, edhe të mesme, dhe vendosit për urdhën mbrojtje, atëherë ka nevoj për mbikëqyrje. Ne e dim që nuk mund të dërgojmë një policë ose një punëtor social të qëndrojmë me viktimin 24 orë. Ato do të qëndrojmë në shtëpit e tyre, mërë po mund të i përdorim këto pajisje dhe këjtë këj projekt, ndosha nuk e të i kalion shumën e 1 milionerove, që është një shumë qesharake në krasi me jetrat e njerëzve. Dhe si shtetë në shumë i kemi mvarë dhe pe donatorve,
ndoshta ndër vite, një prej arsyeve ka qenë se e gjendëm donator të ndryshëm, ambasadat të ndryshme, ne do t'i blejmë, jo nuk i blejmë, jo do t'i sjellim, jo nuk janë. Prandaj kjo do të kursente edhe kuha dhe mund edhe për vetë poles, të cilët nuk ka nevojë që të shkojnë drejt në shpe, sepse ajo identifikon lokacionin sakt, sot pajisit janë shumë thjeshta, shumë efikase, dhe në çdo moment është se apo largohet prej perimetrit apo jo. Prandaj mendoj që kjo duhet të jetë një prek urgjent, e cilë 2023-ën, nërsa qysh 6 mujor në parë të pajismi me gjitha këto pajisit, të mbojnë trajnimet adekuate dhe të fillon zbatimi tyre sa ma shpejt, sepse një jetë njëtë me shpëtu është jashtë zakonisht e rëndësishme. Ndërko, numri i familjeve që i takojnë grupit me skemë sociale, dhe me thonë, a ka shënua rritje, so për këtyre familjeve janë përfituese dhe të shtesave që janë dorë nga ona qeverisë, dhe një kësështë si keni pritur këtë ndarje, a kanë qenë si pas jush të mjaftushme, apo si nisma ka qenë e mirë pritur, apo duhet bëhet më shumë për këtë aspekt? Po janë disa skema të cilat ndikojnë drejt për drejt në punën tonë, disa që menaxhohen prej neve dhe disa që nuk menaxhohen, po ndikojnë në mënyrë periferike. Skema ndihmës sociale menaxhohet prej nesh. Dhe në janar të vitit 2022 kemi pas 1485 familje të cilat kanë qenë përfituese nga skema ndihmës sociale. Tash në nëntor të vitit 2022 do të mbrenda një periudhe 19 mujore kemi 1220 familje. Pra kemi dikon rreth 265 familje më pak. Dhe në qovë që i marëm për gjithë faktoret, ka ndiku edhe skema qeveria dhe familja, edhe skema të ndryshme, edhe punësimi, po ka ndiku jashtë apo një shumë edhe ikja të rive. Sepse ne po shumë që kemi për çdo ditë emigrim të rive, të familjeve, të cilët po e braktisin Kosovën, dhe edhe realisht kjo ndikon edhe në ulljen e familjeve në asistencë sociale. Prishtina qëndron jashtë zakonisht mirë, qoftë marrën proporcion me numrin e popullatës, pra kemi shumë më pak familje krahasuar me komuna tjera në Kosovë. Ne i respektojmë në përpikri të gjitha procedurat, prandaj edhe nuk kemi numër të madh të familjeve të cilat marrë. Mirë po prapë mendoj që është numër i madh, sepse ne kemi një bashkëpunim shumë të ngushtë me zyret e punësimit dhe shumë që për çdo ditë ka konkurse të reja, ka çdo ditë oferta për punë, të cilat familjet edhe nuk i pranojnë. Po e kemi parasysh që kemi një numër të familjeve që janë me shëndet, e cilë shëndet nuk jau mundëson që ata të marri një vend pune. Ne gjatë viti 2021 kemi bërë dhe një lidhe të dy sistemeve, zyrës e punësimit me skemën e ndihmës sociale, dhe gjdo herë kur është një vend i punës, fillimisht thirrën përfitust e kategorisë të dy të cilët janë punë kërkus nga skemën e ndihmës sociale. Dhe ata do të paraqiten të marrin vendin e punës. Në qoftë se refuzon një herë për një arsye, nuk do të largohen nga skema, mirë po në qoftë se refuzon herën e dytë, me automatizëm duhet ta refuzojmë, sepse kategoria e dytë i takon kategorisë të punë kërkuesve aktiv. Dhe ata janë të gatshëm që të punojnë, por nuk kanë punë. E tash është shumë një kërkesë shumë e madhe e kompanive të ndryshme, të cilët shkojnë në zyrat e punësimit, por në vazhdimsi vijnë edhe tek ne, mos rastësisht keni persona të interesuar për marrjen në vendit punës. Dhe ne befasohemi shumë herë se pse familjet më para pranojnë të jetojnë nga skema sociale, se sa nga puna e tyre. Kjo ndikon drejt për drejt edhe në të ardhmen e tyre, të fëmijëve të tyre. Dhe ne çdo rrugë stimulojmë që shumë më mirë është të jetohet prej punës, se sa të jetohet prej ndihmës sociale. Po normal që kemi edhe këto mungesë të kontrollit, për shkak të mungesës së resurseve dhe ne i kemi edhe dyshimet tona që një numër i konsiderueshëm i familjeve është i punësuar edhe në sektorin informal të punësimit. Sepse dim që një familje 5 antarëshe me 130 euro, 150 euro ndihmë sociale nuk mund t'ja dalë në fund muajit, sidomos pas krizës së fundit ekonomike dhe rritjes së çmimeve jashtëzakonishëm. Pra 150 euro është e papërballueshme. Ne si komunë krahas këtyre ndihmave kemi intervenuar. Edhe këtë vit dikon rreth 1200 familje kemi përkrah me një shumë rreth 250 euro për ngrohje. Qoftë pele, drua, po rrymë varësisht, familje që kanë qenë asistencë sociale, kemi dhënë vazhdimsi pako të ndryshme, kemi dhënë veshmbathje, ndihmat kanë qenë të pandalshme edhe prej komunës, edhe prej qeverisë, edhe prej donatorëve. Mirë po në fund të kom një frikë që po krijojmë pak edhe dembela, edhe persona parazet, sepse në qoftë se ne vazhdojmë që të kemi ndihmën sociale më të madhe se paga minimale që është fakt në Kosovë, atëherë kjo ndikon keq.
sepse sot paga minimale ende qëndron 170 euro, kurse ndihma sociale ka pakun e ka deri të 250 euro. E sidomos kur kemi parasysh se qeveria ka stimulu disa herë gjatë vitit me shumë të dy festa, atëherë është edhe një lloj stimulimi familjeve që të vazhdojnë të marrin skema sociale dhe mos të interesohen për një vend pune.